domosdoshme, kjo konsiderohet që është duke pengu implementimin praktik të këtyre marrëveshjeve. Pra, në këto raste themi se pasiviteti konsiderohet mosbatim, që edhe juridikisht themi se është shkelje e përgjegjësive ndërkombëtare nga ana e shtetit tonë. Është qartë. A keni parë, zoti Sharimi, një raport të thyer po i shuaj mes qeverisë të Kosovës edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës për raportin midis të dyja vendeve? Pyetje që është vështirë me dhënë një përgjigje të tillë, sepse ju siç e dini edhe në herën e fundit e kanë ndalë projektin e strategjisë Shtetet Bashkuara të Amerikës për krahje të Republikës Kosovës, saktësisht ende nuk është e definuar se për çfarë arsyesh, për motivet më tepër janë politike, kështu që është një përgjegjësi pra e Republikës Kosovës lidhje me aktet dhe veprimet që ndërmerr ndaj Shtetit Bashkuar të Amerikës, sepse këto janë jashtëzakonisht neuralgjike dhe shumë strategjike. Prandaj shteti në këtë raste duhet të konsiderojë veten më përgjegjës dhe që mos përballet me ndonjë pasojë politike nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, sepse në këtë rast edhe kredibiliteti i Republikës Kosovës do të dëmtohej. E qartë. Zoti Sharimi, nga ana tjetër, diplomati amerikan Reker ka sugjeruar se Kosova duhet të dalë me ide të reja për çështjet e mbretura dhe propozimi i zgjedhjeve është i nevojshëm për të avancuar këtu edhe procesin e dialogut pra me Serbin, i cili ashtu si e dim ka mbetur pas. A ka qeveria e Kosovës vërtet obligim juridik, po flas, për të propozuar dhe zbatuar zgjedhje konkrete në këto negociata? Po në thash edhe më herët se Republika e Kosovës ose qeveria e Kosovës nuk ka për obligim të nxjerrë iniciativa vetanake të reja për të hyrë në dialog me shtete të tjera. Mirëpo gjendja do të jetë e gatshme të zbatoj ato marrëveshje të cilat më herët janë ratifikuar. Prandaj ajo do të jetë pra e gatshme që të marrë pjesë në dialog, të bashkëpunoj, posa të ftohet nga organizmat ndërkombëtar relevant. Ndërsa ajo të iniciojë ide apo propozime të tjera nuk është e dërueshme asesi. Çfarë pritet ndodhë, zoti Sharimi, tashmë me dialogun i cili ka ngecur prej kohësh mes Kosovës dhe Serbisë? Ende ka pikat paqarta dhe qeveria e Kosovës me të drejtë thekson se pjesën dërmuese Serbia nuk i ka plotësuar nga marrëveshjet e mëhershme. Siç e dini edhe jo, herën e fundit është penguar Republika e Kosovës të antarësohet edhe në Interpol, pra shtyrie drejt për drejt e marrëveshjes që e ka bërë Serbia. Prandaj duhet që edhe faktori ndërkombëtar të jetë pak me i drejtë dhe të mos në mënyrë të mos çortoj apo sulmoj vetëm qeverinë e Republikës Kosovës, po të bëhet me realist t'ja tërheqë vërejtjen edhe Serbisë të mos të pengoj Republikën e Kosovës në integrime në organizata të ndryshme, qoftë rajonale apo edhe ato me xhera pra evropiane, siç është Interpoli pra botëror. A kemi këtu, zoti Sharimi, standarde të dyfishta pra nga ana e Bashkimit Evropian, po flas drejt Serbisë dhe presionit dështuar ndaj Kosovës sa i përket këtyre negociatave? Unë besoj plotësisht nga aspektin profesional, mendoj që që prej fillimit ka pas pra standarde të dyfishta, edhe të po shihen nga retrospektiva të ndryshme. Serbia do duhet të detyrojë fillimisht që ta tërheq në preambulin e saj më së pari thënien që Republika e Kosovës, në vërtet Kosova është pjesë integrale e Republikës së Serbisë. Kjo do të largohet sa më shpejt nga preambula e Serbisë. Gjithashtu edhe të gjitha çështjet të cilat pra janë duke u shërtuar në lidhje me asociacionin e komunave serbe do duhet të riformulohej dhe të ndryshohej, sepse me të vërtet serbet janë përfaqësuar si në kuvendin e Kosovës në mënyrë absolute dhe pothuajse ata janë në një farë mënyrë diskriminuar pozitivisht në asnjë shtet Bashkimit Evropian nuk gjehen ku një pakicë e vogël vendos për çështje madhore të një shteti. Ne nuk mund të ndryshojmë pa 2/3 e pjesëmarrjes së pakicës serbe në vendimet që janë jetike për Republikën e Kosovës. Kështu që prej fillimit
ka qenë pra faktori ndërkombëtar i njëanshëm në raport me Republikën e Kosovës. E qartë, zoti Sherimi, duke parë lidhjen e Serbisë me Rusin, por sigurisht edhe provokimeve të njëpasnjëshme që Serbia bën ndaj Kosovës, a duhet që Bashkimi Evropian t'i kishte hequr masat ndëshkuese që ka vendosur ndaj Kosovës? Parimisht do të themi se nuk do doj të kishte masa ndaj Republikës Kosovës, sepse Kosova ka zhvilluar një luftë të drejtë dhe çlirimtare, duke ditur që Serbia ka zhvilluar një gjenocid ndaj popullatës shqiptare. Realitin, po ta flesim, Kosova do të duaj të integroj si shteti i parë në Bashkimin Evropian, sepse i ka plotësuar parimisht ato kriteret suplementare të cilat do duaj të vlerësoheshin edhe nga Bashkimi Evropian, sepse asnjëherë nuk ka zhvilluar ndonjë luftë okupuese, as nuk ka pretendime ndaj fëqime tonë do të territoriale okupuese apo diçka tjetër, ndërsa Serbia ajo çdo herë e forcon pra edhe ushtrinë krejt me qëllim politik për ta aneksuar Kosovën, kështu që tanë që kanë krijuar standarde të dyfishta që Bashkimi Evropian ose shtetet tjera. E qartë, mirë, zoti Sherimi, për të mbyllur pyetja e fundit, çfarë pritet të ndodhë tashmë me të gjithë krizën politike që po shoqëron Kosovën dhe çfarë do të ndodhë me qeverinë? Kushtetuta ka paraport të gjitha këto çështje të cilat janë pra të parapara dhe nuk do të ndodhë asgjë diçka. Siguria në Kosovë është jashtëzakonisht në nivel të lartë, nuk mund të ndodhë, e gjithë është e rregulluar, e vendosur KFOR-i e ruan sigurinë në Kosovë, FSK-ja kemi policinë që mban rendin dhe sigurinë, është presidenti, respektivisht presidenti i shtetit, tani si organ suprem i forcave edhe të FSK-s të gjitha. Kështu që në Kosovë do të zhvillohen zgjedhjet e lira me 28 dhjetor dhe urojmë që sa më shpejt të konsolidohet edhe Parlamenti, qeveria, pra të gjitha institucionet në muajin janar, besoj që do të kemi të gjitha institucionet e shtetit të Kosovës dhe të vazhdojmë pra me projektet e ratifikimin e marrëveshjeve ndërkombëtare dhe Kosova të bëjë hapa të më të tjeshëm që të përfitoj edhe fondet të cilat janë të stopuara për shkak të gjendjes së krijuar. E qartë, mirë, zoti Sherimi. Pluralizëm politik janë të pritura të gjitha këto. Mirë, zoti Sherimi, kemi arritur në fund, ju falenderoj për gjitha informacionet që ndatë sot me mua. Faleminderit, ishte kënaqësi ndërruar. Mirë, të nderuar teleshikues, kemi arritur tashmë në fund, do të bëjmë një përmbledhje të shkurtër se çfarë diskutuam ditën e sotme. Së pari u ndalëm tek lëvizja e fortë brenda Partisë Demokratike, ku Sali Berisha komentoi takimin e zhvilluar jashtë forumeve zyrtare mes figurave më të votuara të Partisë Demokratike si Ervin Seliani dhe Ilir Ali Mehmeti. U analizua nëse këto takime janë thjesht debat normal brenda Partia Aksis, tha edhe zoti Berisha, apo shenjë e qartë e një organizimi paralel dhe një përçarje që mund të sfidojë nga ana tjetër dhe leadershipin tradicional. Së dyti, u ndalëm që çështja e Belinda Balluku, zëvendës kryeministre e qeverisë, ngritëm 3 pika kyçe ku shqëndron pas goditjes së saj partnerët amerikan, vetë Edi Rama, apo është një strategji distancimi, pra apo thjesht vullneti i SPAK-ut. A mund të rrëzojë gjykata kushtetuese vendimin e GKK-s dhe SPAK dhe mbi të gjitha pse Rama nuk e shkarkon. A është kjo thjesht një çështje besimi, interesi politik apo frikë se hetimet ndaj saj mund të kthehen në bumerang për vetë kryeministrin shqiptar Edi Rama. U ndalëm në pjesën e dytë tek kryeministri i detyruar i Kosovës Albin Kurti, i cili ka njoftuar se municionet e para nga fabrika Renjakov do të prodhohen në fund të vitit 2026. U ndalëm te diplomati amerikan Philip Reker, ku tha se Kosova ka nevojë për një qeveri të aftë të bashkëpunojë me SHBAN. Ai nënvizoi nga ana tjetër se zbatimi i marrëveshjeve dhe gatishmëria për të propozuar ide të reja për çështjet e mbetura janë thelbësore për avancimin e dialogut dhe stabilitetin e të gjithë vendit. Me kaq mbyllim për ditën e sotme, bashkëhemi sërish ditën e martë.